Teleshikues televizionit Tema, përshëndetje, mirë se po takohemi në edicionin e radhës. Kësaj herë nuk do flasim për shëndetësi as për politikë, e cila është bërë shumë aktuale. Këtu në studio kam një pjesëtar të një grupi, rock grupi nga Veriza, është ky Fatos Shaboni, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. I cili është dhe vokalisti i grupit. Fatos, pari të doja të filloja me pyetjen si gjithmonë pse pikërisht Bystander dhe nga ka ardhur krijimi i këtij grupi, ideja. Mas por faleminderit për ftesën. Na me muzikë mirë me që një kodë gjatë. Mirë po si Bystander jena prej gushtit vitit 2015. Ne kemi për cilë shumë muzikon, pa shumë këngëtar, mirë po vetë, unë me këndu s'kom këndu. Të më thonë, para se me kriju bendin Bystander, Bystander e këna lonë emrin për shkak që e këna qujtë vetin që atë periullë që s'kena kriju kur gjo, vetëm këna bo muzikë live e ashtu, mirë po asë i kongre këna kriju për vetit. Do të kena shëndru si Bystander së muzikë. Po shtoj, këna lonë emrin Bystander edhe i nam ledhë 4 show në fillim që këna doshtë me lonë dishka, dhe më thonë. Po, prej so antuarve përbët grupe dhe so është e letë të kesh një grupë në ditë të sotë, so është e letë komunikimi mes jush? Po si band funksionuje na mije, na në fillim i na konë 4 antuar, une, Fatosi, Kusha, Luani dhe Bimi. Mirë po, një vjetë këna funksionu që shto si Bystander, këna bo një kongë. Mas në i Bimi, për shkaqe ekonomike, ashtu, e kalon Kosovën, është një rakë të punu. Tani në vend Bimit ka ardhë Urimi. Urimi është një basist që ka bo muzikë me bendin 7-7. Edhe me Urimi një vjetë, edhe ai që ashtu për shkaqe ndryshme personale, e kalon tash momentin a vequne Kusha dhe Luan. Po, doja di, ju performoni muzikë rock alternativë, mirë po sa është e shtirë, sa është e mirë pritur kjo lojë muzike këtu në Ferizaj, ndoshta dhe në gjithë teritorin e Kosovës? Po me full drejt, Ferizaj mas mirë të peket Kosovës, dhe me thonë mas mirë të kalunë në Ferizaj. Në është që edhe përshka që njemi ma komodë që në venin tonë, mirë po pritët mirë, nuk ka përfitime për sajna mirë po ato se kena shumë problem, se këtë kena profesione primare që ornojnë api do më përfitimeve tjera e muzikën, ma shumë e bëjmë për qef. Kofit e më dhe për muzikës, po jo, si kur përshamon dhe gjatë ditës jam arkitekt, mi krasu përfitimet arkitekturës për muzikën, a i gore mirë, po ato e bëjna për qef. Kështu që nuk njërë me atë punë heqë. Po, dhe më thënë, ju muzikën në këtë rast se këtëra një si hobi, bëni për qefin e ju, ju për përfitime personale ose... Veç hobi. Po, të flasim edhe për projektin të ujtë fundit Tri Dajire, cila është një kongë populore, dim gjithë dhe këndume prej shumë artistëve. Nga ka ardhur ideja pikërisht këtë këngë? Janë disa kongë cilat na i performojnë live, do më thonë populore, shqip që në ma djetra që i këna këty rock. Njona për tyne këna vendosë me bo, do më thonë me bo remake në formë na që shqibojnë a kongët edhe stilin tonë, rock alternativ, dhe këna këtu e këna bodhë me video. Nuk është në e farë diçka specifike, po rastisht e këna zgjidhë Tri Dajire. Ka dhe këngë tjera që t'i bujna. Po, kënga është për cilë me videoklip, po më tregojnë bashkëpuntorët edhe videoklipit, do më thëmë? Bashkëpuntorë për këtë videoklip përveç asoj vojzës, modeles që u konë në band, që u konë në videoklip Nita, Nita dhe Gjepi, komplet audio në video në këna bona komplet bindi vetë. Po, sa është e shtirë, por nuk e keni një bashkëpuntorë ose një sponsor në këtë rasë për me realizu një videoklip. Po, mendoj, videoklip është shumë i mirë, ka dalë shumë mirë, është prit mjaftë mirë, sa ka qenë e fështirë për juve me punu? Po, fështirë ka qenë për shkak që edhe one personalisht për shumën me videoklip është tjera, do më thonë videoklipi i dy që e këna bo. Nuk kom pas shumë eksperiencë, mirë për e këna pas në qatë ko Urimi o konë me neve, Urim Veselaj, i shantar, i shtot me shtot. A i mati mirët me video, me audio, me këtë punë dhe a i ne ka bo shumë të letë, më thonë, punë e videos, ka ati Urimi, marë gjithë shka. Po, gjatë filmtimeve që më bëra për grupën ju, po që keni mbajtë një tur në për Kosovë, në Gjakovë, Prishtinë, apo më tregon eksperiencen gjatë në këto qytete konkretisht? Po mirë, o konë interesantë që kërë e kryu në Bystander, dhe më thonë, në rogë ati një vjetë, vetëm Ferizaj këna bo muzikë. A po? Edhe vitin e dytë vendosëm me dalë për Ferizajt. Këna, dhe më thonë, këna bojë në Prishtinë, Beer Fest, e në konë mësafirë edhe në Gjakovë, në Drumbarë, mirë, interesantë. Po, e desha di, dalon publiku i Ferizajës me qytetet e tjera?
Po mendoj sa vlerësohet edhe muzika rock në shtete të tjera, pas e cekë që ferizoj një të... Vlerësohet edhe shtete të tjera, po ferizoj po rock një jetë ma shumë. Dhe më thonë edhe këtë të kolikë, muzikon të rockera që bojë muzikë, kur vinë ferizoj knoqën ma shumë, të se ferizoj është një farë energjie tjetër, ka interakcion me publik, ka ashtu. Për shumë dhe në fundë, kur bënë muzikë në Prishtinë, me një klab, aj klab i mirë, gjithë shkanë regullë, po stili ndryshe, nuk kesh ke interakcion që shkon Ferizaj, për shkak. Ferizaj herë në fund këna bo muzikë, ku shkon aty prezent të din, më thonë, më t'i kënu këtë publika kongën, fillim e bërë më së më të lonë të me kënu këtë, që është atë dinë është tjetër sen, është të na vdërsuot ma shumë. Desha di si grupë, ose ju individual si fatos, ke ndo një këngëtuar ose grupë që frimzosh, ose këne cilëson në rëgë grupin ma të mirë prej Ferizaj ndështë, ose prej Shqiptaritë? Në Ferizaj ka posë dhe ka rokira, dhe në Ferizaj jenë ka në të grupët e vjetra, edhe këto grupët a 7-7, këtjallë që jenë ka në kumëve të fundit, ma herët jenë ka në rokë gjinisa, triksi, ka posë shumë. Ferizaj e ka një farë kulturën në trokë muzikës. Pe bendeve tjashtet, kështu, anglesht, këna ngu muzikë, për shamull, kërë e më konë shkollë fillore, në shkollë të mesë, më të më thonë, kom ngu që të grupet shumë të famshme që janë Nirvana, Pearl Jam, Red Hot Chili Peppers. Videoklipi është, dhe më thonë, i përmëndoj kënduar vetëm nga pjesëtarët e grupit, edhe jo si vokalist mirë, po a keni mendu të keni ndoni bashkëpunim të ardhëmën, ose keni po asë ndoni ftesë, ose dëftoni dikënd, të bashkën gjithet? Që tash për momentin e të punu në studio në Prishtinë të Leonard Sanhasi, e kena një bashkëpunim një këngëtare shumë të mirë, po nuk po du me bo publike, evnë në alo pa e finalizu. A të kena një kongë shqip, është një balat shumë e mirë, që po besoj edhe një mujnë ashtë e kryna, me audio, me video komplet, dhe komu publiku. Në do të përcilat edhe me videoklip? Po, kismet po. Po, desha dit ma bësh një krasim me rokun e me hershëm me tani, sa ka dalim, sa ka ndryshu filet e rokun ndoshta? Apo punuat pikrisht edhe i rok që ka gjenë më herët ndoshta? Jo, adë qysh, sikur gjdo muzikë, sikur gjdo, qysh me thonë, gjdo sferë ka evolu, edhe rok muzika ka evolu. Ta shtë ti do me thonë, na përbuat, kryot, përgote dhe të na që ashtu, kanë orë dhe efekte të reja, ka orë dhe ma shumë është digitalizu muzika, edhe rok muzika përdurën shumë efekte, shumë ashtu. Ma herët, për shemëll, roki klasikë që ka qenë, në konë të mënë, ashtu gitarë të mënë, tash të është ma ndryshë është, tash përdurët efekte ma shumë. Po, të e ditë sësot muzika komerciali është aqe përhapër, sa është për ju fështirë me bo muzikë rock, po mendoj edhe sa përkrojnë artistat e rinë këtë rasë si ju? Po, atë qyshë se po nga bjenë shpesh me thonë që sajmë, po për shamull më vorë veç për muzikës, me rock muzikë është problem me mbjetu, atë me fullë realisht. Po, e sa keni përkrojnë ju si artistat ri, po flasë për Ferizaj? Nuk ka, vëlla, përkrojnë që me thonë institucionale s'ka heq, shumë pak, po kështu njerës të dojnë muzikën, atë për shamull së të klubët ku performojnë na, zakon ishtë ka publike dhe kalujmë shumë njerë. Po, ne kemë pa që ju keni realizu edhe disa covera mduket, nëse nuk po ka bëjmë, të regon pse pikrisht ajo forme e të kënduarit ose të publikuarit video ose këngtuaj? Po, kjo forma mi bo cover disa këngë matë famsh, ma shtu është o konë trendi kove të fundet, dhe më thonë edhe shumë këngëtar tjashtit, ndërkomtar që kanë, që më thonë kanë dhejzë në muzikë, kanë dhejzë për mes coverave që kanë bëha, dhe ka qenë trendi edhe na, dhe më thonë që të këngë, nuk s'ka qenë e farangajimi masë, që të këngë që i performojmë live, zakonisht, se kemë në përtorë gati mbi 100 këngë në bo që i performojmë na për në mbrëmje, dhe i kena zgjedhë për tyne edhe i kena e bua cover. Po, ti kujtojmë pak edhe festivalet, sa jeni grupi festivaleve, a keni marrë pjesë ndo një armë përpara, ose a do të merë një pjesë dhe sa ju besoni dhe shta? Festivalet maj madhë që kena marrë pjesë dhe i tash është si vjetë në Prishtinë në Beer Fest kena marrë pjesë, edhe këto festivalet dhe më thonë që mohën Ferizaj, Fer Filmi, Mural Festi, festivalet teatrëve, zakonisht dhe më thonë pesi jena si band kena performu në për këte festivalet. Po, desha di edhe për pjesën antarëve të tjere, cilë është roli tyre. E di që ju jeni edhe në gitarë, antarët të tjere, cilë është roli tyre? Unë, dhere sot ka qenë Urimi në band me neve, Urimi ka majtë basë gitarë, unë ka majtë ritëm gitarë, Kusha është solo gitarë, edhe Luani është me bateri. Mirë, po, pesi ka shku Urimi, dhe më thonë tash, unë e kom kalu prapë në basë gitarë.
Po, do doja di, keni ndërmendet cike që do tjetë një bashkëpunim projektet e tjera, apo do të ketë ndo një këngë solo, cilat janë projektet në vazhdimësi, cilat do të nëjë siel by standard? Faktikisht na si vjetë jena të punu dhe kemë edhe pak punë, po dojmë me bo një album. Se kena kriju kongë dhe kena punu diso janë të kryu me diso janë demo, që jem të punu vazhdimisht, mirë, po tash që të bashkëpunimin e ri që përmana, që nuk po du me po publikem në alo, na ka marrë pak kohë, se kena dosht me kushtu kohë ma shumë, dojna me bo pak ma mirë, ma interesant. Se ta kryu më to, kena me vazhdu një album kena me bo. Po. Kena material, kena shkru kongë, kena punu, veç na vyjnë të ashtë teknikisht me realizu. Po, e cek edhe puna e përkrojes, mirë po desha di, ju si grupë, po mendoj, sa e keni mendu fillimin, sa ka me qenë shtirë, ndështa ka me u prit muzika rock, edhe sa jeni befasu, ndështa nga mirë pritja që është bo. Ati që është nëjë në konë të Edhe është familiarizu. me letë të punuat me artista tjera, apo të kryo është muzikë për vete? Ti e cekët që ke kryu edhe për artista tjerë, mirë po cila është me letë? Qashtu po, ma e letë është me kryu për vete. Edhe, unë për shamu le kena posë bisej të ditë, më pyti dikush kushti i shkru në tekstet, na i thotë të thashtë i shkrujna vetë. Nuk edhe nuk mujmë na me, unë personalisht nuk nina mirë për shamu me kënu një tekst që ka shkru dikush tjetër. Do në këtë komplet kongë të i bojna vetë, edhe i shkruajna vetë. Na, për atë pyten që thoa, na e na konë të familiarizu me rock muzikë, se na gjithë e na morë me rock muzikë. Adë nuk o konë na i sen interesant që na o ka duke, përveç se këna vendosë me bu muzikë për veti. Po. Dherin 2015 këna bo për tjetë, këna për qilë këngëtarë, pe 2015 këna vendosë me bo një band dhe me lanë dishka për veti. Masë e bojmë për qefë këtë punë, me pas dishka. Po, e cege që shkruan vetë tekstet nga vja e frymëzimi, po mendoj për me shkru tekstet, se nuk është gjë e letë të shkruash një Po, tekst. të na o shumë letë me gjithë frymëzim, A në po? rrëmë për i E, zajë nga po i vja juve të frymëzimi, konkretisht? Po, zakonisht, unë e kom shkru për tema sociale. Edhe, dhe më thonë është që kjo konë nga ta është që nga të punu me një këngëtare, është konë nga e parë që kom shkru është ka temë dashurinë. Dhe më thonë, komplet kongë tjera që i këna jenë kryesisht tema sociale. Atëherë mi shtë mirë të dashur, unë e falim drejt fatosin që ka gjithë rëku tjetë musafir i mi sonte, falim dirit shumë. Edhe fatosin do të na jep një pik muzikore këngën e tyre tri dajire, kim derin, falim dirit shumë, mund të vazhdosh. Dajre mojnë ano Të triat njëso A se din mojnë ano ime Se unë e sërshko A se din mojnë ano ime Se une sërshko Edhe ku të shkosho moj bio Të të shoft rruga e mba Tu i qendi Gjerë gjefin moj bio Tu i mi thur kuno Tu i qendis Gjerë gjefin moj bio Tu i mi thur kuno Dajre moj nano, te triat një so A se din moj nana ime, se une sërshko A se din moj nana ime, se une sërshko
E më është të mi doshur pasaj performancët të mbrekulueshme, unë ju përshëndes, takohemi në takimet e radhës, mirë pafshim.